Shkollat e zonave të thella malore në qarkun e Lezhës po shkojnë drejt braktisjes nga nxënësit. Lëvizje demografike dhe emigrimi janë ndër shkaqet kryesore të këtij fenomeni. Një fakt të tillë e pranon edhe vetë drejtori i arsimit në Lezhë Bardhok Pula, i cili tha se pavarësisht numrit të ulët të nxënësve, procesi mësimor do zhvillohet në çdo shkollë. Ai bëri të ditur se në shkollat me numër të ulët nxënësish po praktikohen klasat kolektive me sistem 6 orësh. Ashtu si në pjesën tjetër të vendit, edhe në Lezhë po kryhet një studim për gjetjen e një zgjidhje. Rënja e numrit të nxënësve, sidomos në zonat e larta, është një proces që ka ndodhur në gjithë Shqipërinë, jo vetëm në Lezhë, në Mirditë apo në Kurbin. Ka rënë numri i nxënësve për arsye edhe demografike, edhe të mungesës lindjeve apo dhe emigracionit. Por arsimi shqiptar ka një praktikë në raste specifike, sidomos për klasat kolektive, ku sistemi me të cilin punohet në këtë shkolla është i njohur jo vetëm nga ne, por dhe nga secili mësues që punon me klasa kolektive. Dhe ne jemi përpjekur që në çdo shkollë të dërgojmë mësues specialist, qoftë edhe për një nxënës të ciklit fillor. Ne akoma nuk kemi marr hapat e duhur për bashkimin e shkollave, çka është një proces i cili duhet të studiuar shumë mirë me komunitetin, me njësitë lokale, në mënyrë që kur të marrim një hap, se të mbyllësh një shkollë është shumë e thjeshtë. Për të hapur një shkollë, duhen shumë procedura. Fenomeni është i pranishëm tek tre qytetet e këtij qarku në Mirditë, Kurbin dhe Lezhë, ku ka klasa me një apo dy nxënës. Në shumë raste, prindërit e këtyre zonave të thella preferojnë që fëmijët e tyre të studiojnë në shkollat e qytetit, qoftë edhe duke i dërguar tek të afërmit e tyre.